Përpara se të ndronte jetë, profesori dhe piktori i nderuar dhe i mirënjohur Gjergji Lako kishte lënë edhe një letër lamtumire. Letër e cila shprehte falënderimet më të përzemërta për miqtë dhe shokët e tij, por mbi të gjitha ai përshëndetej me Pogradecin, qytetin që e rriti, për të cilin ai jetoi dhe punoi. Vëlla Llazi, po largohem duke lënë me pikëllim të thellë familjen time, gruan dhe Lorin e dashur të babit, vëllezërit dhe motrën e të dashurit Nipër dhe Mbesa. Me mall citoj Lazgushin. Prej çdo gazi dhe hidhërimi mbetet pas vetëm kujtimi, dhe i shkreti mallëngjimi. Lam të mirë o Pogradeci e ëndrave të mia. Lam të mirë o natyrë me vjesht të ardh dhe ti o ujë liçenit magjik. Lam të mirë dimra të bardh me gzim rinor pogadecar. Lam të mirë o mali i thatë, ti që mban në gjë margaritare që ndriçojnë kishën e Shënaumit në përjetësi. Po largohem me mirënjohje të thellë nga miqtë dhe shokët e vërtetë, nga ishtë nxënësit e mi që më ishin pranë edhe në ditët më të vështira të jetës. Me dashuri të përjetshme po ndahem nga familja e profesor Guri Madhit, artisti që shënoi fillimin e ëndrrës time si piktor. Prej vëlla Pandit dhe familjes së tij. Mirënjohje të thellë vëllait Gazmend Leka, profesorit shpirtmadh, artistit të lindur. Ndahem me mirënjohje nga profesor Vladimir Myrtezaj, nga vëllai dhe kolegu Kudreti dhe familjen e tij. Mirënjohje për vëlla Petro Minxha, vëlla Shpëtim Shahini, vëlla Raqi Bega dhe vëlla Beni Gjoni. Për kolegun dhe artistin shpirtëror Taso, që nda mallin e madh për Pogradecin ton të dashur. Taso është miku im që e dua shumë, pas gjithmonë shëndet. Për profesor Janin që bëri të pamundurën për jetën time, Pogradecarin e vërtet, mirënjohje me mall. Mora me vete kujtimet për Rako Tassellarin, Koço Totin, Koço Binishin, Gjok Ambon, Syria Pallën, Gjergji Vakon dhe gjithë shokët e miq që më deshën. Vëllai dashur Llazi, unë largohem nga kjo jetë, po erdha këtu të çmalle me prindrit e mi të dashur, me miqtë e mi të vërtet pogadecar, punëtorë të ditur. Mos u trishtoni, vdekja e vërtet është harrimi. I dashur vëlla, më mbill pranë vendit të prejjes një mështenk, ta kem pranë, ta ndjej kur të vi vjeshta e artë. Pas shëndet familjarisht, vëllai që të donte shumë, me mall në përjetësi për të gjithë, Lako.